që të mos ju lutem sekretarisë komisionit që të mos ketë shpërdorim detyre në bazë të vendimit të ndërmjetëm të komisionit. Po e them fjalën këtu qartë. Jepja fjalën me qetësi, me qetësi se nuk më caktoni ju se kujt ja jep, kujt ja heq. Me qetësi. Doni dhe ndonjë bilbil ta fusni në gojë, se e keni ves. Edhe një herë ju lutem. Edhe një herë. Po ju them, edhe një herë tjetër. Mirë se flas me publikun, nuk ka gjë. Kam kërkuar fjalën për procedurë. Duke qenë se i referohem vendimit të ndërmjetëm të komisionit. Zoti kryetar, dhe njoftimit ka, të kërkuar fjalën për procedurë. Dhe njoftimit të nderuar koleg, të datës Zoti Saljani, fjalën për procedurë kemi kërkuar 2024 ora 17. Me vendimin e ndërmjetëm të këtij komisioni dhe me rendin e ditës të dakordcuar nga ky komision, gjeni ku është futur ministri i brendshëm të paraqitet para komisionit të ditor. Fjala për procedurë. Ky është të diskutimi sotëm, hidhuni për pjesa doni. Fjala për procedurë. Rendi ditës është i përcaktuar, pasi të vi ministri aty të parashtrojë kërkesën e vet, të diskutohet se përcaktoni ju, e përcakton e nëse doni ministri ka folur, ka kushtet. Do vendosim ne. Shpallni në kërkim ministrin e brendshëm të vi. Po ka frikë ministri se e mbroni ju. Nuk e kanë mbroni ju ministrin. Pa man mërë se mos më bëna me bëni për të qeshur. Nuk e kanë fen. Atëre dhe njerë sa e qeni kotë. Ti lutemi si komision Edi Ramës të ju qoj një mesaj që të vi ministri se por len name dhe do turprohen dhe ka dhe ministri. Se s'keni gjendor, nuk e përcakton e ka kërkuar një pes tjerë para Zodis jush. Saljani. Ju lutem, edhe njerë tjetër. Dhe e fjallën për procedurë. Ne mund të dalim të gjej vetë, mos i që gjem, do dalë do të gjej vetë, aty, e do dhe mos të tri, pse fshirë, për ku të ka fshirë, do më ndishtin brapa të gjem bashkë. Në orën 17.00, si pas rendit të ditës të përcaktuar. Ore, që është këmua betë, no? Ju lutë me qëtësi, vetëm një zëkot, me qëtësi. Ju lutë, do vendosë një pakëtësi. E di që jeni të agjituar se jeni zhytë thell, dhe me qenë se jeni zhytë thell, nuk dini do. Për procedurë. Me qëtësi general, me qëtësi se unë trembem. Por nuk mund ta mbash. Aman general, por nuk mund ta aman. Merre një shtruar se. Tani, ne kemi rregullore. Mos më tremni se kam edhe pyetje për të bërë. Normon punën e komisionit. Me qëtësi, o general, se nuk është këtu gjetën gjethe yra. Në zbatim të vendimit, të lutem, se do ta jap fjalën unë. Do ta jap fjalën unë se ti e ke prerë, ju flisni për gjërat më mençura dhe unë ju respektoj. Nuk po ju respektoj sepse flisni për erë. Jo, do ta vendos ligjmëri se unë nuk shkel ligjin si ju. Nuk më keni shok. Drejtojuni komisionit me respekt, dhe drejtojuni me etik. Po ju them edhe njërë tjetër. Të nderuar kolegë, të nderuar punonjës të administratës publike dhe jo të Partisë Socialiste të Shqipërisë që e Purdhra. Në zbatim të vendimit të ndërmjetëm numër 5. Jepu a fjalën kolegëve të komisionit. 13.5.2024 të kolegëve të komisionit të dimor për trajtimin e dhënave të sistemit TIMS, komisioni do të zhvilloj mbledhje datë 15 me këtë rendite. Ora 5, Zoti Taulant Balla, Ministri Brëndshëm. Tani, nëse ju pranoni që në këtë institucion të nderuar të Republikës, pa ardhë njerë dhe pa u vendosë rendit ditës, të diskutojmë ne dhe të marim vendimarje, pa e dëgjuar atë, po duke ju dëgjuar ju, kjo nuk ndodh dhote, zotri. Sepse unë nuk e shkel ligjin. Ju që doni të shkelni, po, me qëtë. Ministri ka folur, ka dërguar shkesën. Merëni gjithë më radhë. Doni t'ju jap një këshu mikrofon lëvizës, që të flisni gjithë njështë në korë.